Përshëndetje, në vazhdimsi të aktiviteteve tona me minikampin pranveror, me ekskursionet dhe miniguidat, sot kemi ardhur në finalen e madhe, kemi ardhur në parkun e Pezës, në Pezën ku shkrua historia, kemi ardhur për shijuar një ditë me emocione pafund ashtu siç kjo javë ishte, një javë me aktivitet 24 orësh, ku shënuam rekordet tona, patëm sleepover, patëm fan zone, patëm emocione pafund, patëm miniguida dhe aktivitete, njohëm miq të rinj, shkëmbyem kultura, njohëm vende dhe institucione. Luajtëm, u argëtuam, patëm dance, patëm bibliotek, patëm kinema, patëm art craft, patëm krijimtari. Sepse ne jemi Time Center, jemi ëndra më e bukur, unik në atë që bëjmë. Në net me hënë apo në ditë me diell, me shi apo me diell, ishim dhe jemi kudo. Për ata dhe të vetmit, të panegociueshmit tanë, frymëzimin tanë, dritën e syrit. Duke filluar nga dita e hënë, ditën e hënë do të jemi pushim dhe nga dita e martë e mbrapa do të vazhdojmë normalisht me të gjitha aktivitetet tona, me të gjitha ciklet dhe programet tona të studimit, me ciklin qerdhe, kopsh, parashkollor, programin e studimit pashkollor, kurset profesionale, gjuhë huaja, informatik, arte, sport, arktim e tjerë. Jemi Time Center, jepi vetes një mundësi tek ëndra më e bukur. Përulësisht faleminderit të gjithë prindërve që na kanë mbështetur, na kanë besuar. Për ata dhe të vetmit, të gjithë bashkë mund bëjmë më të mirën, dritën e syrit të panegociueshmit tanë. Të mësosh kur nuk është vonë. Faleminderit.